eksuloi skandale shovar shkarravinash të tyre duke shfosh një siç po sheh një tank dhe të rrethuar me flamurin serb. Ata post skorografis kanë shkruajtur në gjuhën serbe uh, kur ushtria të kthehet në Kosovë. Vetën e quajnë tifozëri por kanë të bëjnë shumë pak me atë punë. Delje, tifogrupi famëkaç i klubit Serb Crvena Zvezda kanë shkaktuar një tjetër skandal të madh. Ata, si në shumicën e rosteve, kanë shpalosur koreografi dhe mesajët të ndryshme ultranacionaliste kundër Kosovës. Pishme lashë së mbrëm, në njëndeshe mitësore kundër ekipit italian Fiorentina, në Beograd, ata kanë shpalosur një koreografi nacionaliste duke e shfosh një, si që një tank dhe të rëthuar me flamurin sërbë për ta bërë një për ta dhënë një mesazh luftnxitës, ata poshtë skorografis kanë shkruar në gjuhën serbe kur ushtria të kthehet në Kosovë. Tash kur një prej ulhëzve të tyre të shumë vjet më parë ka qenë uh, një prej kriminalëve të luft luftrave në Ballkan Arkani e tash pas tyre të fshihen një numër i madh i botës së errët e të krimit në Serbi ë uh, çamë prit më shumë prej tyre Do më thonë, uh, kur UEFA, dënimet, dë, dënimet e UEFA në fakt, uh, këtyne nuk o që uh, u alojnë shumë shaj. Uh, unë konsiderit që UEFA uh, do të me marrë vendime ma tash pra uh, sa i bërgat klubit sërbë, uh, dherin ndo shtë të në një përja nga garat evropiane, pasi që uh, kësoloj, uh, kësoloj skandale, kësoloj uh, shkaravina shtë të tëre, uh, bile nuk duhet i shojnë në, dhe në shtetet evropiane. Kjo i veprim skandalaz nga ona e tyre, nuk haloi edhe pa reagime në botën e sportit dhe jo vetëm. Njërin nga ta që ragoj ishte Zvenc këriministri i Kosovës, Besnik Bislimi, i cili në përmjet një postimi në Twitter, shkroj se Delje, pratifo grupi i Cervëna Zvezda, shpesh ka dërguar mesajë që presidenti Vucic nuk mund ose nuk ka dëshiruar të i thot publikisht. Madje, siç ka shkruar Besnik Bislimi, kjo koreografi luft nëzitëse, është palosur në sytë e presidentit serb Aleksandar Vučić, i cili sipas tij ka qenë prezant në tribuna. Ragim të fuqishëm rrath kësaj ka bërë edhe Federata e Futbollit të Kosovës. Shtëpia e Futbollit të Kosovës ka parashitur edhe një ankesë zyrtare në UEFA në lidhje me këtë çështje. Huliganët dhe nacionalistët që mbështesin klubin e Crvena Zvezda janë përdorur për çellime luftnjëse edhe dekada më parë. Ne e dim mirë rostin kur më 13 maj të vitit 1990 në Zagreb, gjatë ndeshës në dërmjet Dinamo Zagrebi dhe Servena Zvezdës, në ullëtuar në, në Zagreb mbi 3.000 tifozë sërbë, të cilët kanë qenë të ullhequr nga uh, krye krimineli Arkani. Pas provokimive të tifozëve uh, sërbë, ndesha asaj kohë kishtë mori për masat e një konflikti në fushë, të cilat në cilën përfshin edhe futbolistët e dy skuadrave, e që më vonë thuhej se ishte një ndër arsyet që nisi lufta në Kroaci për shak të kësoj përleshje ndërmjet Kroatëve dhe Serbave. Nëse këthejmë edhe njëherë të këtifozë nacionalist serb të Serbën Azvezdës, klubi serb është dënuar shpesher nga UEFA në lidhe me skandale që ata i kam, i kam bërë. Ishme lash se në muajnë prill, UEFA e gjobiti me 25.000 euro cërvena zvezdën dhe e pezulloj për një ndeshje pa pranin e tifëzve për shak të një ndeshje ndërmjet cërvena zvezës dhe Milanit, në cilën ishte shpalosur një mesaj kundur Kosovës dhe të njëti tifëz e këshin fyën në, në baza racore sëllmuese në Milanit Zlatan Ibrahimović, që është me priardhje boshnjake shtëpia më e madhe e futbollit në Evropë, UEFA, uh, sipas gjitha gjoseve nuk do të lëshoj pej as në këtë në rast të cilën ka ndodhur në Brëm. e hish më pak në një për një koreografi e cila ka bërë thirrje për luftë në Kosovë. Ky veprim skandaloz nga ana e tifozëve serb vjen jo shumë larg nga koha kur në veri të Kosovës huliganët dhe nacionalistët sërbë kishin kryuar tensione dhe njëkosisht kishin rahur pjestarët e NATO-së, pjestarët e policisë e Kosovës dhe gazetarët të cilët raportonin nga thereni.